Rey Manaj i ka dhënë fund zërave për një largim të mundshëm nga Sivaspori. Sulmuesi shqiptar është rikthyer në Sivas pas përfundimit të pushimeve dhe ka nisur përgatitjet me skuadrën turke. Manaj, i cili iu bashkua Sivasporit gjatë merkatos së dimrit me një kontratë 3.5 vjeçare, ishte një në qendër të diskutimeve pas procesit të zgjedhjeve në klub dhe largimit të trajnerit Ismet Tashdemir. Megjithatë, futbollisti shqiptar u shfaq në stërvitjen e zhvilluar në ambientet e klubit dhe me praninë e tij dha një mesazh të qartë se vazhdon të jetë pjesë e projektit të Sivasporit. Pak ditë më parë u raportua se Manaj është hequr nga lista e federimit, ndërkohë që karshi tij kishte edhe oferta nga skuadra të tjera në Turqi. Megjithatë, zërat duket se kanë marrë fund dhe vetë lojtari u shpreh kohë më parë se është gati të qëndrojë te skuadra e tij për të ndihmuar në rikthimin drejt Superligës. Sulmuesi pritet të luajë një rol të rëndësishëm në sezonin e ri, ndërsa klubi turk synon të ndërtojë një skuadër konkurruese rreth lojtarëve kryesorë të saj. Trabzonspor është në qendër të vëmendjes në merkato, jo vetëm për afrimet e reja, por edhe për ofertat që kanë ardhur për disa prej lojtarëve të skuadrës. Sipas raportimeve, mes shumë lojtarëve të tjerë, edhe për Ernest Muçin ka marrë interes nga klubet europiane. Drejtuesit e Trabzonsporit nuk kanë ndërmend të nxitojnë, dhe vendimet do të merren në varësi të ofertave ekonomike dhe planeve të stafit teknik. Për Ernest Muçin ka pasur një ofertë prej 11,5 milionë eurosh, por Trabzonspor e ka refuzuar, pasi e konsideron sulmuesin pjesë të rëndësishme të planeve për sezonin e ri. Ndërkohë, buxheti i pagave të Trabzonsporit për sezonin e ri është rreth 33,8 milionë euro. Lojtari më i paguar i skuadrës është portieri Andra Onana, me 5,5 milionë euro në sezon, i ndjekur nga Stefan Savic me 3 milionë euro dhe Ernest Muçi me 2,5 milionë euro. Klubi turk pritet të vazhdojë punën në merkato, duke synuar përforcimin e skuadrës, por edhe ruajtjen e ekuilibrit financiar. Pak javë më parë, u raportua se për Muçin ka ofertë nga Napoli, madje u zbulua edhe shifra, ku diskutohej për një ofertë rreth 16 milionë euroshe, teksa mbetet të shihet nëse mesfushori i kombëtares do të vazhdojë me turqit apo do të lëvizë. Muçi ishte në sezonin e fundit një nga lojtarët më të dalluar në kampionatin turk, duke detyruar Trabzonsporin të paguajë 8,5 milionë euro. Ylber Ramadani do të vazhdojë karrierën e tij në radhët e klubit turk të Çorum pasi i ka dhënë lamtumirën skuadrës së Lecces dhe klubi italian zyrtarizoi lamtumirën e mesfushorit i cili në tre sezonet e fundit kishte mbrojtur me sukses ngjyrat e kësaj skuadre për të siguruar mbijetesën në Serinë A. Tani pritet vetëm prezantimi i Ramadanit në klubin e ri pasi do të udhëtojë drejt Turqisë për të kryer vizitat mjekësore dhe hedhur firmën në kontratën që e lidh me klubin turk. Por ndërkohë është mësuar dhe shifra që do të paguajë klubi turk për kartonin e Ramadanit. Sipas mediave pranë klubit të Lecces, shifra që do të paguhet është 1 milion euro, që është vlerësuar si i mjaftueshme për të bërë të mundur këtë transferim. Në fakt, Lecce ishte gati të mbante futbollistin, i cili kishte edhe një vit kontratë të mbetur me klubin italian, por dëshira e Ramadanit ishte që të largohej për të provuar një eksperiencë të re në klubin turk, i ngjitur në këtë sezon në elitë. Arijon Ibrahimovic, një nga emrat të cilët FSHF po monitoron prej vitesh dhe pret që t'i bashkohet ngjyrave kuqezi, ka bërë hapin e madh të karrierës duke u bërë tashmë zyrtarisht pjesë e ekipit të parë të Bayernit të Mynihut. Lajmin e ka bërë të ditur vetë klubi gjerman, i cili njoftoi se 20-vjeçari do të ishte nën urdhrat e Vincent Kompany pas 3 vitesh në huazime të njëpasnjëshme në klube të ndryshme. Njoftimi i Bayernit të Mynihut. Bayern ka vendosur të integrojë sulmuesin Arijon Ibrahimovic në ekipin e parë të trajnerit Vincent Kompany për sezonin e ri. 20-vjeçari e kaloi sezonin e kaluar në huazim te Heidenheim. Ibrahimovic, i cili ka qenë në Bayern që nga viti 2018, është nën kontratë deri më 30 qershor 2028. Ai kishte fituar përvojë te skuadrat e Serie A, Frosinone dhe Lazio, përpara se të kalonte te Heidenheimi. Ai do të vesh fanellën me numrin 22. Drejtori sportiv i Bayern, Christoph Freund, u shpreh: "Arijon iu bashkua Bayernit kur ishte 12 vjeç. Ai ka përparuar hap pas hapi përmes akademisë sonë dhe periudhave të synuara të huazimit. Në vitin e fundit te Heidenheimi në veçanti ai ka mësuar shumë personalisht për të qenë gati për Bayernin. Zhvillimi i tij është një shembull i shkëlqyer i mundësive që u ofrojmë talentave tona. Tani nuk ka më të bëjë vetëm me të mësuarit, ka të bëjë me lënien e gjurmës së tij këtu tek Bayern." Ibrahimovic iu bashkua të rinjve të Bayernit nga Nurembergu në moshën 12 vjeç. Ai spikati me performancat e tij për rezervat dhe debutoi me ekipin e parë kundër Bochumit në moshën 17 vjeçare në shkurt të 2023. Ai bëri 34 paraqitje zyrtare për Heidenheimin në sezonin e kaluar, duke shënuar dy gola dhe duke asistuar për pesë të tjerë. Ai debutoi për ekipin U21 të Gjermanisë në nëntor dhe ka bërë dy paraqitje për të deri më tani. Atalanta e sezonit 2026-2027 nis punën këtë të hënë nën drejtimin e trajnerit të ri Maurizio Sarri, i cili ka marrë drejtimin e klubit bergamask duke tentuar që të nisë një cikël të ri me të. Në radhët e kësaj skuadre bën pjesë dhe Berat Gjimshiti, por sipas mediave italiane, ai po bën gati valixhet për të tentuar një aventurë të re pasi me ndryshimin e skemës nga Atalanta, duke kaluar në mbrojtjen me katër, nuk bën pjesë në planet e Maurizio Sarrit. Por pavarësisht zërave të shumtë, përfshirë dhe atë të transferimit te Roma për të qenë një alternativë për prapavijën verdhekuqe nën urdhrat e Gasperinit, Maurizio Sarri duket se kërkon të shohë vetë nga afër kapitenin e kombëtares. Klubi ka bërë të ditur se ditën e nesërme, kur nisin përgatitjet me testet fizike dhe të vlerësimit sportiv, Berat Gjimshiti do të jetë rregullisht pjesë e ekipit. Ai është përfshirë në listë bashkë me pjesën më të madhe të lojtarëve të cilëve u janë bashkuar dhe nga ekipi U23. Me të vetmet mungesa që kanë lidhje me lojtarë që kanë luajtur apo vazhdojnë të luajnë në Botërorin 2026. Olti Hyseni është talenti shqiptar që po spikat me Danimarkën në Europianin U19. Dje i shënoi dy supergola Uellsit U19 ndërsa danezët fituan 3-0 në raundin e tretë të grupit A. Sulmuesi shqiptar mbajti të shiritin e kapitenit në sfidën me Uellsin, ndërkohë zhbllokoi sfidën në minutën e 20 ndërsa rezultatin e vulosi në minutën e 63. Hyseni qëndron i dyti në renditjen e golashënuesve me tre gola pasi më parë i shënonte Gjermanisë. Danimarka ndërkohë e mbylli si vend të tretë në grup pas Spanjës dhe Gjermanisë duke siguruar play-offin. Sulmuesi 18 vjeçar është një nga talentet më të vlerësuar në Danimarkë për krahun e majtë. Në elitë luan me ekipin e Sonderjyske. Mbetet për t'u parë nëse Federata Shqiptare e Futbollit apo Federata e Futbollit të Kosovës do e bindin për t'u larguar nga Danimarka, kjo pasi ka luajtur në të gjithë moshat e këtyre të fundit. Ylber Ramadani i ka dhënë lamtumirën Lecces përmes një postimi në rrjetet sociale. Mesfushori i kombëtares largohet pas tre vitesh në klubin e Serisë A dhe tashmë do të vijojë karrierën te Çorum, klub që luan në Superligën turke. Lecce, shtëpia ime, dua të të falenderoj nga thellësia e zemrës për këto tre vite që i kalova këtu, sikur të kisha jetuar këtu për 30 vjet. Dua të falenderoj drejtorin Corvino Trinchieri dhe presidentin. Dua të falenderoj të gjithë trajnerët e mi që më kanë mbështetur gjatë këtyre tre viteve në Lecce dhe së fundmi tifozët e mrekullueshëm që më kanë mbështetur gjithmonë si në kohë të mira, ashtu edhe në të këqija. Ju uroj gjithë të mirat. Do të të ndjek gjithmonë Lecce, shkruan Ramadani në rrjetet sociale. Marash Kumbulla është gati të nisë një kapitull të ri në karrierën e tij. Pas përfundimit të huazimit te Mallorca, mbrojtësi i kombëtares shqiptare do të rikthehet te Roma, ku do të provojë të bindë Gasperinin për një vend në skuadër. Në një intervistë për Sport Italia, 25 vjeçari preku disa tema, duke folur për objektivat e Shqipërisë, trajnerin e ri të kombëtares, eksperiencën në Spanjë, rikthimin te verdhekuqtë, raportin me Gasperinin dhe Ivan Juric, si dhe finalen e Ligës së Europës të humbur ndaj Seviljës në Budapest. Kombëtarja. Kumbulla e nisi intervistën duke folur për kombëtaren shqiptare dhe objektivat që sipas tij duhet të ketë skuadra në vitet e ardhshme. Mbrojtësi kuqezi komentoi dhe ardhjen e trajnerit të ri Maran. Personalisht nuk e njoh, por duke ndjekur Serinë A kam parë se ka bërë një karrierë në nivele të larta. Ende nuk kemi folur, por jam i sigurt se kjo do të ndodhë në shtator. Për Kumbulla, Shqipëria nuk duhet e konsiderojë më pjesëmarrjen në Kampionatin Europian si një arritje të jashtëzakonshme, por si një objektiv që duhet të përsëritet rregullisht. Objektivi ynë duhet të jetë normalizimi i pjesëmarrjes në Europian. Mendoj se do të ishte shumë bukur të arrinim këtë objektiv. Kemi një publik të jashtëzakonshëm, kur luan Shqipëria për shqiptarët ekziston vetëm kombëtarja. Shpesh kur luajmë, shqiptarët që jetojnë jashtë kthehen në Shqipëri vetëm për të parë ndeshjen. Do të ishte shumë e rëndësishme të arrinim këtë objektiv, u shpreh Kumbulla. Roma. Mbrojtësi 25 vjeçar pritet t'i bashkohet Romës në grumbullimin veror, ndërsa e ardhmja e tij mbetet ende për t'u vendosur. Kontrata e tij me klubin verdhekuq është në fuqi deri në vitin 2028 dhe lojtari nuk e fsheh dëshirën për të punuar me Gasperinin. Do të më pëlqente shumë të punoja me të. Kam punuar me të vitin e kaluar për një muaj gjatë fazës përgatitore, por sigurisht që e njihja dhe më parë. Mendoj se i kam karakteristikat e duhura për mënyrën e tij të lojës. Do ta shohim në javët e ardhshme sepse nuk varet vetëm nga unë apo nga ai. Unë do të përpiqem të paraqitem në grumbullim gati për të treguar sa vlej dhe më pas do të vendosim së bashku. Kam vetëm fjalë pozitive për trajnerin, e njihja dhe më parë dhe mendoj se karriera e tij flet vetë. Do të vij në grumbullim gati për të luajtur shanset e mia dhe më pas do të vendosim të gjithë së bashku se cila është zgjidhja më e mirë për të gjithë, shtoi mbrojtësi i kombëtares. Mallorca. Sezoni i fundit në Spanjë nuk rezultoi ai që kishte imagjinuar. Mallorca ra nga La Liga, ndërsa vetë Kumbulla u kushtëzua dhe nga dëmtimet, duke mos arritur të ketë vazhdimësi në fushë. Shumë gjëra nuk shkuan siç i kisha shpresuar. Ramë nga kategoria pavarësisht se grumbulluam 42 pikë. Normalisht në 42 pikë siguron mbijetesën disa javë para fundit, por këtë sezon renditja e La Ligës ishte disi e pazakontë. Në aspektin personal pata disa dëmtime që nuk më lejuan të kisha vazhdimësi. Kam kaluar një sezon pozitiv duke luajtur 36 ndeshje dhe jam shumë i kënaqur me atë që kam bërë atje. Në përgjithësi në Spanjë kanë një qasje ndryshe nga Italia në disa aspekte, edhe mënyra se si përgatiten për ndeshjet është ndryshe. Liga e Europës. Një nga temat që u rikthye në intervistë ishte edhe finalja e Ligës së Europës e vitit 2023 ndaj Seviljes. Kumbulla u shpreh në të njëjtën linjë me Jose Mourinho duke besuar se arbitrimi ndikoi në rezultatin e asaj sfide. Jam dakord me trajnerin kur thotë se me një arbitër tjetër ndeshja do të kishte përfunduar ndryshe. Kishte episode mjaft të qarta dhe në 90 minutat e lojës duhej të fitonim ne. Më pas te penalltitë mund të ndodhë gjithçka. Fatkeqësisht shkoi kështu, shtoi ai. Monza. Në fund mbrojtësi shqiptar u ndal te Ivan Juric, trajneri që i dha mundësinë të debutonte në Serie A me Hellas Verona dhe që sipas tij ka pasur ndikim të madh në karrierën e tij. Aktualisht Juric drejton Monzën dhe në Itali ka thashetheme se mbrojtësi mund të transferohet atje. Kam vetëm fjalë pozitive për të, ai më bëri të debutoj në Serie A dhe fjalë për fjalë ma ndryshoi jetën. Mënyra e tij e stërvitjes dhe karakteri janë shumë të ngjashme me Gasperinin, nuk e di pse gjërat nuk funksionuan kohët e fundit, nga përvoja ime nuk gjej asgjë negative. Ka bërë mirë si te Verona ashtu dhe te Torino. Te Roma mbërriti në një moment të vështirë pas De Rossit, kur ambienti nuk ishte i kënaqur. Edhe te Atalanta nuk pati kohë, ndaj nuk di cili është motivi i vërtetë. Monza është një skuadër e mirë për të rifilluar. Futbolli i tij ka nevojë për kohë, sidomos për fazën përgatitore, që për të është gjëja më e rëndësishme. Mendoj se mund të rikthehet shumë mirë, u shpreh mbrojtësi shqiptar. Stiven Shpendi vazhdon të jetë një nga emrat më të kërkuar të merkatos së verës në Itali, por këtë herë interesi për sulmuesin shqiptar lidhet me një projekt të veçantë. Sipas raportimeve të mediave italiane, Avellino po punon për të ribashkuar në të njëjtën skuadër vëllezërit binjak Shpendi, duke synuar transferimin e Stevenit nga Empoli dhe Cristianit nga Cesena. Klubi i Avellinos e sheh si një mundësi interesante krijimin e një dysheje sulmuese me dy futbollistët shqiptarë, të cilët konsiderohen ndër talentet më premtues të brezit të tyre. Megjithatë, realizimi i këtij operacioni nuk pritet të jetë aspak i lehtë. Sipas mediave italiane, pengesa kryesore mbetet aspekti ekonomik. Si Steveni ashtu dhe Cristiani kanë vlerë të rëndësishme në treg dhe një transferim i dyfishtë do të kërkonte një investim të konsiderueshëm nga Avellino. Pikërisht për këtë arsye, nëse negociatat nuk ecin sipas planit, klubi mund të detyrohet të përqendrojë përpjekjet vetëm te njëri prej dy sulmuesve. Për sa i përket Stiven Shpendit, e ardhmja e tij mbetet një nga çështjet më të rëndësishme të merkatos së Empolit. Sulmuesi shqiptar, autor i 15 golave sezonin e kaluar në Serinë B, konsiderohet një nga asetet më të vlefshme të klubit, si nga ana sportive, ashtu edhe financiare. Interesimi për 22 vjeçarin nuk është i ri, Javët e fundit emri i tij është lidhur edhe me Padovën, Palermon dhe Frozinonen, ndërsa tani dhe Avellino është futur në garë me synimin për ta afruar në një skuadër ku do të luante krah për krah me vëllanë e tij binjak. Nga ana e Empolit nuk ka ende sinjale për një negociatë konkrete me Avellinon, por drejtuesit e klubit janë të vetëdijshëm se Shpendi është një nga futbollistët më të kërkuar në këtë merkato. Në rast të një oferte të rëndësishme, largimi i tij mund të jetë një nga operacionet më të mëdha të verës dhe një burim i rëndësishëm të ardhurash për ndërtimin e skuadrës së re. Nëse Avellino arrin të realizojë planin e saj, vëllezërit Shpendi mund të ribashkohen për herë të parë në nivel klubi, një skenar që do të përbënte një nga historitë më interesante të merkatos së kësaj vere në futbollin italian.